Për kufizimi im, për Lulzim Bashën ka qenë që është një berishisti pa aftë. Hmm. Dhe Lulzim Bashën, në qofë se do të rikthehet në politika, po t'japi diçka tjetër, Lulzim Bashën do të bëjë një gest. Që nuk që ka hequr dorë nga berishizmi. Kjo është vërtet. Nuk mjafton largimi. Nuk është puna, nuk është puna marrëdhënies së ti fizike me Sali Berish. Do të thonë deri në momentin që ti hoqe Berishën, kjo është një çështje karriere sepse do që mos kesh armiq amerikan, por politikisht është vërtet. Jo, ideja, akoma nuk ka hedhur një ide. Ideja është që ky e hoqi Sali Berishën dhe Sali Berisha e hoqi atë në një farë mënyre. Por marrëdhënia e politikanit me shoqërinë nuk është marrëdhënie mekanike. Është marrëdhënie sociale, marrëdhënie ideje. A ke ti një ide tjetër se ky e hoqi Sali Berishën, Sali Berisha nuk u vra, mbijetoi. Mbijetoi dhe u kthye. Pastaj i erdhi rradha dhe e hoqi ai Lulzim Bashën, po nëse iden ti ke një ide të ndryshme, ideja vazhdon. Pra nuk të heq dot njëri mekanikisht. Ja ku jam unë. Ata e drejtë. Ata kanë dashur që unë ta zgjesohesha politikisht. Ja rritën që të më largojnë nga Partia Demokratike, po jo nga fusha e politikës. E politikës, në fushë politikës unë jam me mundësitë e mia dhe me aq sa. E vërtet, është e vështirë të jesh opozitar në Shqipëri, pa diskutim. Jo, mos mungesa e problemi që ne kemi. Pse është e vështirë që idetë e reja që janë shumë atraktive dhe që shoqëria mezi i pret? Pse nuk ngjizin dhe pse nuk japin produkt? Nuk japin sepse ne jemi në kushte krejtësisht pa barabarta që janë bërë për shkak të ligjit dhe kushtetutës. Për shkak të tyre ndryshime kushtetuse, ne nuk futemi në gardë barabart me tre partitë kryesore.